Premtime që kreu I opozitës e dirama bëri gjatë kongresit më të fundit të Parti Socialiste, për ulljen e taksave për shtresën e varfër të popullsisë pjesë e programit të PS-s, kryeministri Berisha I ka quajtur ëndra të këqija. Gjatë një vizite në Xhavzotaj në Durrës ku përurojë impiantin e përpunimit të mbetjeve metalike, zoti Berisha shënjestroi sërish rivalin e tij politik. Ata që premtojnë rikthimin e taksave të sistemit socialist, ata jetojnë me ëndra të këqija. Socializmi ishte vetëm realiteti më I hidhur I këtij vendi, por ishte edhe ëndra më e keqe kombëtare në historinë e këtij vendi. I kundërt është qëndrimi ynë. Ne vazhdojmë të persistojmë dhe të bëjmë gjithçka për të lehtësuar, për zgjeruar lirinë tuaj ekonomike. Përgjatë ditëve të fundit kreu socialist Rama deklaroi në asamblen dhe më pas në kongresin e partisë më të madhe opozitare në vend, se me të ardhur në pushtet programi I tyre do të ishte ulja e taksave për 95% të qytetarëve shqiptar, ndërsa do të rrisë taksat për bizneset.